Me hongër me pi, apo keni Fazile? Vallahi shumë pak. Ju s'keni as e t'ardhun kërka heq. Heq, heq. Përpos burrit që punon kanjëherë. Veç burri, vallahi, kërka. Më shumë jam ihtijaq për mjek se mjeki po më kushton. Aha. Me shku, me pare, ti po do të mi pagu, senet, shtrejtësi e mo. U mërdhenëm vjet, qështu me operacion, jam mërdhin. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Vitisë, saktësisht në fshatin Goshicë. Kemi ardhur me e vizitu një çift që jetojnë vetëm. Po shkojmë po japim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirë se erdhët. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si je? A je mirë? A jeni mirë? Qa po ban? Që e ban? Kena dalë me vizitu pak. Faleminderit shumë. Qysh e ki emnin? Fazile Ajdini. Fazile Ajdini. Sa vjet i ki Fazile? I kam 47 për 48. 48. Me kanë jeton këtu Unë Fazile? jetoj veç me burrë. Me burrin. Ku është burri? Burri qështo ka dalë e ka thirrë në punë, qështo punon, herë punon, herë A ka s'punon. punën e rregullta? Vallahi jo. Jo. Qysh me thonë, edhe qysh me thonë, kjo shpi është e marume, ai kunati jem e ka maru tani na Kur ja ka ka lënë maru? neve, na ka maru që 5 vjet, Që jena 5 në vjet. qëtë shpi. Aha. Fëmija Po, keni? Fëmijë nuk ke. S'keni. Jena bo dytë, unë jam operu e para pej kancerit, A kancer? burri u operu pej kancerit synit, është i smu, qashtu punon, unë qysh me thonë, jam e smut, kam borna shumë, Po. A po Edhe- merrni social a diçka na ndihmë? jo, vallahi, mi kanë refuzu krejt. Krejt i kanë refuzu. Shpia qysh me thonë, pa izolim, u mërdhenëm vjet, qështu me operacion, jam mërdhin, qysh me thonë, një nxemje, qysh kush ka pos faleminderit, i faleminderoj, që na ka nimu edhe për krejt, shka o nevoja dhe në shpi. E tashti ato nuk po kanë mundësi, se s'po kanë. Taj e faleminderoj këtë hoxhën e Beguncës, Ashrefin, që të bënor se pa ujë kina pas met. A ja, pas Ai qelë na to, ka qelë, po me A, pllakun Zoti të është vetën, shpërbleft. shumë Me faleminderit. hongër me pi, apo keni Fazile? Vallahi shumë pak. Më Shumë pak. shumë jam ihtijaq për mjek se mjeki po më kushton. Me shku, me pare. Këto të shtetit po ma lon ka një herë fol, ka një herë po më paguajnë. A din për me pagu. Unë s'po kam. Qaj burri jam shka punon herë, punon herë, s'punon. Ato s'po na dalin. Do me thonë, ju s'keni as e t'ardhun kërka heq. Heq, heq. Përpos burrit që punon kanjëherë. Veç burri, vallahi, kërka. Krejt po do të mi pagu, senet, shtrejtësi e mo. Që me thonë, ka një herë rri unë pej lukthit jam që pej lindjes e kam lukthin, kanë thonë me operu. Nuk um guxu me operu. Ma kanë shti kamerën që dy herë në lukth. E tash ti bornat shtrejt, kushtojnë 150 euro bornat që kom përdor te një mjek privat 20 euro më ka bo, tash ti e kom lënë. Tash ti asëm po. Komuna ju ka dhënë ndihmë diçka, ju? Jo, vallahi, as komuna, Jo. as hiq. Jam konë, e kom pas shtin që jam konë bo për kancerit operacion, më kanë refuzu, bile, thash ti marra di ilaçet e mia. Po jo, qështo, kina met na dy. Na e drua, keni mujt me bo për dimër, a jo? Jo, vallahi, drun që kush na ka nimu më herët me drun, na ka nimu si vjetë, si vjetë, i na mërdhin me një klim, këtë klimën që me thonë, ma ka folë vëllavi jam, se ai punon me këto, tha, motër, tha, po ta foli, herë po nxejnë, herë s'po nxejnë, shtëpia lakshtim, ka marrë mos, i kom thirrë kekin, ma që të kënë skllop, ka t'jem bander, qysh me thonë, s'kisha ka me po zgjedhje, s'ko, qysh me thonë, vetë burrë, vetë grua, Po, sa e ka kjo, veç një dhomë, një salon e ka, a? Që të dhomë edhe salonin mrena e kam, po. Zoti ju ndihmoftë. Qysh me thonë, Burri sa vjet i ka ai? Burri ka 50 vjet për 51. 51. A, Zoti ju ndihmoftë. Faleminderit. A mund çto me çel, Fazile? Shumë faleminderit. Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Shumë faleminderit, inshallah, ju shpërbleftë Zoti. Amin. Edhe me hangër me pije kemi ble. Atyne shumë faleminderit për juve. Faleminderit. A e di numrin përmendsh telefonit? Numrin nuk e di, vëlla. A, nëse s'tash e jap jona. Po, pa merak. Herë ma na kallzoja pak shtëpia po, qysh është, t'i afroj ushqimet të nderuar. Qikjo është salloni, Qito krejt qito që kanë një shok i burrit tem qito kauç që e ka fal qito krejt na ka nimu me qito far krejt ato ai konati qito dyrt qito stepera qit shporet qit televizor vllavi jem ma ka fal qit tepia ja konata qito sen qysh me thon s'kemi. Qysh me thonë, që kjo, që këne është kjo dhoma, edhe kjo nuk ka rregullim, veç një vitrinë e kam qëta, që s'ngjer që flejna, kjo këtë lagështi kur të merr, qysh me thonë, këtë lashtë, këtë ja qa, qysh me thonë, këneje, këne këtë me izoler i kum I kom asi, i kom ndreq se qysh janë asi, nashta pishe, krejt me izoler, ani pak a di mos me hi ftohti, se shumë ftohtë po bahet kur po bahet dimër, e s'un flejna, s'un rrina na në qit dhomë, qysh me thonë, knej është banja, po këto, ky kunati jem, çka është, me bojler, qitu, Kjo shulja s'ban, qit maqinë kunati jem, krejt qito shka jan. 045 931 226. Shumë faleminderit për njerëz ato që më kanë nimu inshallah Allahu ju shpërblen edhe atyne për këto shumë faleminderit. Hajt ditën e mirë, shumë faleminderit.